Reagim pati edhe kreu i LDK-s, Selomir Abdigjiku. Mbyllja e Klan Kosovës është sulmi një pushteti autoritar ndaj fjalës së lirë. Është sulmi paranoes, propagandistike ndaj vetë demokracisë. Ky pushtet do krizë, ky pushtet do frikë. Në këtë betejë të pa precedent nuk është vetëm një televizion, janë të gjitha mediet, gazetarët, promovuesit e fjalës së lirë. Jemi të gjithë individualisht dhe kolektivisht. Prandaj edhe në këtë përballje do të jemi bashkë të gjithë. Fjala e lirë do triumfojë. Urdhrat e politbyros nuk e mundin dot demokracinë kosovare. Shoqëria kosovare ka triumfuar dhe në përballje më të rënda do ta kapërcej edhe këtë. Ftoj organet e drejtësisë, gjykatat e Republikës që të bëjnë detyrën e vet, të mbrojnë vet demokracinë. Urdhërdhënësit e politbyros dhe ekzistuesit e këtyre urdhrave brenda institucioneve të shtetit do të mbahen përgjegjës para ligjit herët apo vonë. Pushtetet janë të përkohshme, shteti mbetet i përhershëm, ka shkruar Abdigjiku.